Ju përshëndes dhe njërë tjetër në emisionin e sotëm do të flasim për problemet e pensioneve nga mosnjoja e vjetërsis. Mosnjoja e vjetërsis për ato periuda për para viteve 1994, por edhe pas 1994, si pasoj e mosnjojeve të viteve të punës apo periudave kontributive. Është bashkuar me mua në studio, zotë Kujtim Hoxha, ekspert e sigurimeve shoqërore. Zotë Hoxha, përshëndetje, mirë se erdhe. Ndërkohë, presim të na bashkohet në këtë diskutim edhe zoti Eriza Hashimi, specialist i sigurimeve shoqërore, por po ashtu edhe avokatja Gjustina Golloshi. Zoti Hoxha, dua ta nis me ju sa të përgatiten edhe të ftuarit e tjerë, por fillimisht, duke qenë se ju jeni edhe më afër pensionistëve, cilat janë vështirësitë me cilat përballen veçanërisht ata që janë në prag pensioni? Pra, për të kuptuar diçka më tepër rreth mënyrës së aplikimit, dokumenteve që duhen, por edhe problematikat që kanë të bëjnë me mosnjojen e viteve të punës. Atëherë, për këtë temë që është shumë interesante për mua, unë do të shpresha duke sill argumentat time përkatëse në lidhje me atë që është rëndësishme për një pensionist. Qarkullojnë mendime nga më të ndryshmet që shteti i ka në sistem këto dhe nuk u impenjohen njerëzit që të parakohe të shikojnë se si i ka në vjetërsit e punë, si i ka në pasyruar në këtë sistem. Kjo vjen sepse njerëzit, gjdo gjë, ne jemi të prirur të lëmë në moment të fundit, që do të thotë atëherë kur mbushim moshën e pension, apo e kemi edhe kulturën për të verifikuar edhe për parë nëse kja jemi në regull me pjesën e sigurimeve. Sigurimet shoqërore kanë në regullurën e brendshme të tyre, që i japin informacion vetëm atërën kur ke mbushim moshën për pension pleqirie. Ka qenë më përpara që në vitin e fundit, kur ju një në vitin e fundit, para se dinje në pension, ti të aplikojnje me një kërkes para prake për të gjetur vjetësit e punës dhe për të sistemuar. Që do thot, nëse unë aktualisht duat të marrë informacion për vitet e punës, pashkak nuk të japin. Nuk mund të kemë këtë informacion. Jo, së të japin. Përveç se vitet e punës që janë pas 2013, pas një pari 2012, që mund të gjenerohë në mes... Nëse ka vjetësi punë, nëse ka vjetësi punë në këtë periud, aji mund të kërkoj në përmjet e Albanes dhe të siguroj një dokument që të shikoj se sa kontribute ka derdhur qoftë për vjetësi punë, qoftë edhe për masën e kontributit që ka në sistem. Pra mund të asiguroj këtë informacion? Mund të asiguroj këtë. Po për periudat e mëparshme? Për periudat e mëparshme ka këto vështirësi. Unë po ndaj, ashtu si që ka ndarë edhe shteti në lidhje me e Albanin, këshu e ka formuluar. Periuda të kërkuara për para një i pari 1994, në ndërmere shtetërore, ka edhe në ish këbet, vërtetim për ish këbet, për periudën deri në 91, i ndanë në këtë portal të Albanias, ku mund të kërkojë informacionin që i nevojit e gjënjëriu. Pas kësaja, nga një i parin 1994, deri në 31 i 12, 2011 është shumë problem. Pse është problem? Pra ju gjykoni që kjo është periuda më problematike për të marrë informacion. Veç asaj të parës... 1994 deri në 2000... Një i parin e 94 deri në 2011. 2011. Se them që është më problem. Se ato problemet e tjera njihen ato të periudave të 93-shit, edhe zë njëri i friksuar, kur digjon që ka korrigjime për regjistrën për këto, interesohet për të patur. Nësa këte... E ofron sistemi këtë informacion të vitet e punës për para në... Duke u deklaru, janë informacion, e kërkon ti, e kërkon, po ta sjellin ata ashtu si që kanë atje. Po, pas i kam bërë një kërkes pranë drejtorisë përgjithshme të arkivës. Të arkivës dhe ata në mënyrë manuale verifikojnë ato raste që janë problematike, ato që janë me korrigjime, që kanë mangësi në të dhenat e emrit, të mbi emrit, të datë lindjes, kanë fillimin, po s'kanë mbyllin. Pra këto gjera njën, ndërsa kjo është problem që duhet zhidhë nga qeveria kjo, që temë unë një i pari 94, dhe në 31.12.2011. Pse është problem? Sepse akoma sot që pretendojmë ne, nuk janë edhur në sistem
që ashtu si kurse periuda pas një i pari 2012 të kërkohet atje në të dhenat individuale të personit e t'i dalin ato që ka vjetërsi punën, nuk i kanë edhur. E keqja është sepse që nga një maj i 2022 dhe në vazhdim, me detyrimin ligjor që ka dhënë në qeveria, në portal këshu shkruhet atje. Deri tani, ka qënë detyrim i qytetarit grumullonte dokumentat dhe të provonte vjetësin e punës. Që nga një maj i 2022 dhe në vazhdim, me deklarimin nga në vetë individit ku ka punuar, është detyrë e administratës për t'i gjetur. Ta verifikoj. Për t'i gjetur ku i ka. Për t'i gjetur, po. Është një letësi e shtuar kjo? Jo, për mua... Apo i ka penalizuar? Kjo i penalizon qytetarët. Unë po i sjellë si pas grupeve të interesit. Po. Pse i penalizon? Sepse duke qenë se i janë në portal, këshu të thuet e ty, po ty në e Albania i do të gjej shërbimin e duhur, në shumë raste, mbi 70% të rasteve, inspektori për katës merë në telefon pensionistë dhe i thotë, ku ke punuar ti në filan vend, gjej borderot, se neve si kemi, do t'i kontrollosh në tatimet, pra, shkonë që shepap të qytetarit. Ose në tatimet, lidin pikpont. Unë kam patur një ras shumë flagrant. Bile, vetëm për këte, nëse do t'a kisha vetë, unë do t'a ndikja penalisht. Kush do që ti kisha ti? Aqë për tepër, që kam firmosur, jo vetëm ata inspektorët, pa edhe drejtori rajonal. Shkjo që ndatë? Që nga një i pari 1992 dhe deri në momentin që ka plëcuar moshën për pension, qytetari për qudin time rezulton të mëse i regullt duke mbajtur të gjitha mandat pagesat që ka derdhur kontribut të sigurime e shëqërore dhe duke aplikuar në drejtori rajonale për të lidhur pensionin, një piesë nga këto të para vitit 2011 i thonë shko meru vesh me drejtorin e tatimim. Pra, tatimet e silin në sigurime shëqërore, sigurime shëqërore e shpini në tatimet. Dhe akoma, për atë pjesë, nuk i kanë lidur pensionit, me gjithë se i kanë mandatet. Si zgjidhet këtë? Sepse shërbimi direkt me inspektore nuk kryet, nuk merë do të kontakt individi me inspektore. Atëre, gjersa e ka detyrim, institucioni, për të gjetur këto dhe të dyja janë institucione shtetërore këta. Qoftë ajo që grumullon të dokumentacionin që nga 94 dhe dhe në 2011, po kështu edhe Institutit Sigurimeve Shëqërore që pretendon që i ka dokumentat e regullta. Êshtë detyr e të dyja këture institucione që të mos marë asë njën telefon, nga këta tja gjekë u doja tja. Mi bazë në deklarimit, ata kanë dokumentacionin e tyre dhe të marë i shërbimin e duhur. Kjo bëhet pengesë. Jo vetëm për këta, të vetë punësuarit, që të sola një rastën shumë flagrant, bëhet fjallë për policët. Kam më rastisu me qindra policë, që kam probleme, qërë kanë dodhur pas 98-tës, s'kanë dodhur në njërë mujë, që të digjen dokumentat, të tjetërsohen, të bëhen të papërdorshme. Pra, punojësit e policisë... E policisë në burgje, në burgje, i thotë, shko gjej, i thotë, e të borderotë se neve si kemi këtu, te e duar në sistem. E di gjë me thënë kjo, be. Êshtë skandalozë, sepse pjesa me ma, ose shiku. Nuk kanë të venat të tila. Kjo është shumë problem. Dhe këte duhet të rakordojnë këta, se mirë, para 93-shit, ti i di problemet kjo. Po, qëfar kanë dodu para 93-shit? Pra janë djegur arkivat, një pjesë e mire dokumentacioneve, kanë qënë me lapsë dhe janë... Ka 74 ekonomi ish kooperativa buqësore që nuk kanë asë një dokument. Dhe këto janë të vërtetuara dhe të dala në sistem ku çdo njeri që ka punua në këtë kooperativa kërkon pasi plotëson disa dokumenta, është një... Ka një vendimarje. 169. Po, ka një vendimarje. Ja, Zoti Hoxha, sepse do të na bashkohet edhe Zoti Riza Ashimi në këto momente, specialisti e sigurimeve shoqërore, miki e emisionit tonë. Zoti Ashimi, përshëndetje, mirë sa erdhët. Përshëndetje dhe suksese dhe edicionit për këtë vit. Ju falenderojmë. Urime dhe formatit.
Ju falenderojmë edhe për bashkëpunimin e vazhdueshëm. Zotë Jashimi, jemi duke folur për periudat kontributive, pra vështirësitë që hasin qytetarët, dhe u ndalëm me zotin Hoxha tek pjesa e viteve, pra mosnjohjes së viteve të punës përpara 93-shit. Ka një vendimarrje për ta zgjidhur në rrugë administrative këtë apo jo? Pra periudat e punës përpara vitit 93. Nëse bëhet fjalë për punojësit që kanë punuar në ish kooperativat bujësore, për të cilat Instituti i Sigurimeve Shoqërore nuk administron asnjë dokumentacion, po them regjistrat emëltar, listë pagesa, dhe gjithë dokumentacionet dur për të vërtetuar që një ish kooperativist ka qenë i punësuar në vitet deri në prishjen e ish kooperativave bujësore, deri në gusht të vitit 1991, tashmë ka një listë veçante që e përmendi edhe zoti Hoxha, që kjo periudhë vitësie në punë llogaritet dhe njihet nga institucioni i sigurimeve shoqërore duke bërë një deklaratë, vetë deklarim, vetë qytetari, vetë personi i siguruar, duke deklaruar periudhat për të cilat ka qenë i punësuar në ish kooperativat bujësore dhe më pas duke dorëzuar dhe një sër dokumentash që kërkon ligji, po them lëvizjet e gjendjes civile të vendbanimit apo një certifikat që kërkohet përsëri e gushtit të vitit 1991 për të vërtetuar nëse qytetari ka përfituar ose jo tokë bujqësore nga ligji për tokën. Dhe më pas, Komisioni Posaçëm i ngritur pranë zotë Drejtoria Rajonale të Sigurimit Shoqërore bën njohjen e kësaj periudhe të vitësisë në punë. Nëse bëhet fjalë pra, më pas për është e zgjidhur çështja e njohjes së viteve të punës për këtë kategori, pra për periudhat përpara 93-shit. Është e zgjidhur zoti Hoxha apo ka ende probleme apo është vetëm për 73 për 74 ish kooperativa bujqësore ku futen në Korç futet komuna e Bulgarecit. Kooperativa e Dishnicës edhe Dishnicës janë disa fshatrat e ata e zgjidhin në këtë mënyrë, pa vajtur në gjyq. Por kjo nuk do të, pra, ata mund ta zgjidhin në rrugë administrative pa që nevoja që të shkojnë në gjyq. Pa, plotëson disa dokumenta për të cilën zoti Hashimi u shpreh dhe i tha, por këto nuk janë standard, si të thuash. Për shembull, një femër ka punuar dhe në vitit 85 në këtë teritor dhe ka punuar në kooperativ, më pas është martuar në qytet. Si përse ja kërkon atë dokumentin e pajisjes me tokë në 91-në? Ajo s'ka qenë dhe nuk ka përfituar dhe nuk ka pretendime për vitet 86-91. Atëre, ras pas rasti kërkon atë si pas pra, rast pas rasti ka edhe specifika. Specifika, pa tjetër. Por kjo nuk e ka zgjidhur në tërsi problemin e njohjes së viteve të punës përpara 93-shit. Ka ende kooperativa në cilët duhet qytetarët të i drejtojnë pa tjetër gjykatës për të kërkuar zgjidhje? Pa tjetër, shiko, unë në atë që njohë për dokumentacionin e Institutit Sigurimi e Shoqërore në të gjithë Shqipërinë, ka probleme veç këtyre 74 ish kooperativa bujqësora, edhe ish kooperativat e tjera kanë problemet e veta. Po që i kanë... Që nuk janë njohur, që nuk janë përfshirë të ky vendim. Që nuk janë përfshirë këtu, sepse e i ka për shembull... Më falni. Po, zotë Jashimi. Unë mendoj që periudha e vitësisë së punës në ish kooperativa bujqësore tashmë është zgjidhur për gjithë ish kooperativa bujqësore. Se nëse në 74 ish kooperativa bujqësore nuk ka dokumentacion për të vërtetuar vitësinë në punë, tashmë është zgjidhur me ligjin 169. Dhe për pjesën tjetër, Drejtoritë Rajonale të Sigurimeve Shoqërore dhe Arkiva Qendrore e Institutit të Sigurimeve Shoqërore administron dokumentacionin e dur për të vërtetuar që këta qytetarë kanë punuar dhe sa ditë punë kanë realizuar në të gjitha ish kooperativa bujqësore. Nuk e zgjidh ky ligj, ka me qindra raste, ka me qindra raste që do t'i përmend. Ja vetëm pak të mbaroj zotë Hashimi, po. Të paktën për Korçën, po flasim për të argumentuar dhe për të kuptuar si është problemi. Unë po përmend dy ekonomi ish kooperativa bujqësore, Strelsën dhe Vishocicën e Devollit. Qëfar ka të meta këtu? Ka të meta të tila që
kuadrat kanë filluar punën në një moment caktuar, kanë vendimin e emërimit, kanë vendimin e emërimit, po s'kanë mbyllin. S'kanë mbyllin. Dhe të gjitha këto raste, strelca, në strelci kanë quar në gjyq, janë kuadra me arsim të lartë, që kanë punuar për gjithë sektori, krye agronom, kryetar kooperativash, që ka strelca, unë për i themë pra, me emër. Pra, nuk është dhe një zgjidhje përfundimtare jo, kësaj problematike. Nuk është dhe në, sepse ka probleme të pjeshme në dokumentacionin edhe të këtyre ish kooperativave të cilat i qojnë në drejt gjyqit. Dhe me të drejt apo me pa drejt, pasta e gjykojmë se si mund të zgjidhen këto, po ekzistojnë akoma ekonomi ish kooperativa buqësora, që veç këtyre që janë ndjekur plotësisht, kanë probleme me dokumentacionin që kanë në 100 raste të fletës regjistrit, 10 për shkak mund të jenë me probleme që s'kanë emrin e vet atje, s'kanë emrin e babait, s'kanë ditëlindjen, kanë fillimin, s'kanë përfundimin. Si zgjidhet kjo? Ose kooperativa e ish kooperative Pojanit, administrimin e dokumentacionit e ka të paktën sektori i Pojanit e ka me lek, duhet kësyer në ditë punë. Pra, është një argument që vendimarja, dhe më thënë, institutit sigurimeve shoqërore, të marrë masat që të sistemoj këto gjera. Po, zotë Jashimi, si vepron ju në rast të tilla? Pra, kur vjen një kërkesë për pension dhe për njojën e periudave për para 93-shit? Zotë Jashimi, shumë mirë sigurimeve shoqërore. Dhe, foli për disa ish kooperativa bujqësore dhe ju referuat dy ish kooperativa të Vishocisës dhe të Pojanit. Për sa i përket personave të cilët kanë qenë kuadro në këto ish kooperativa bujqësore, nuk i regulon ligji 169. Ligji 169 regulon vetëm personat të cilët kanë qenë të punësuar si ish kooperativist. Përsa i përket kuadrove, dhe unë jam dakord që ka mangësi në dokumentacion, po them ka datën e fillimit, po nuk ka datën e përfundimit, por edhe kjo pjesë, të paktën në rajon e Korçës është zgjidhur për gjithë punojësit apo kuadrët që kanë punuar në ish kooperativa bujqësore. Sepse në momentin që një kuadër ka filluar punë në një ish kooperativë bujqësore, mjafton që të kërkojë dhe të aplikojë për dosjen personale të kuadrove, sepse të gjithë këta emëroheshin nga komiteti ekzekutiv dhe kanë vendime emërimi, të cilët janë të për qarkun e Korçës të paktën janë të administruara në drejtorinë e përgjithshme të arkivave dhe duke u dorëzuar pikërisht kjo dosje personale e kuadrit, bën të mundur që të njihet vitësia e punës dhe për ish kuadrot e ish kooperativave bujqësore. Për sa i përket po them ish kooperativës së Pojanit, ne në qarkun e Korçës administrojmë gjithë dokumentacionin e dur, edhe listë pagesat, edhe regjistrat dhe duhet të shtoj edhe diçka tjetër. Nëse këta ish kuadro kanë punuar edhe pas prishjes së ish kooperativa bujqësore dhe vërtetohet që më pas kanë përfituar një pagesë papunësie apo po them asistencë siç njihet edhe nga shumica e qytetarëve, atëre kjo periudhë gjitha pa përjashtim njihet nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore nga Drejtoria Rajonale në caktimin e pensionit në llogaritën e vitësisë në punë. Dhe normalisht edhe kjo kategori nuk mund të penalizohet, po them, për mungesë të dokumentacionit. Unë nuk e di që të ketë raste në qakun e Korçës që një kuadri lartë. Çështja e njohjes së vjetërsisë në punë, sepse për periudhat para 94-s e tillë konsiderohet. Vite pune konsiderohen pas 94-s kur janë përfshirë në skemën e sigurimit. Por kjo, pra, mosnjohja e viteve të punës për para 94-s është pranuar dhe nga kreu Institutit të Sigurimeve Shoqërore, zoti Hado. Madje në një nga daljet e ti në komisionet parlamentare e pranoj këtë problematik dhe ky vendim, pra, për të njohur automatikisht vitet e punës në 74 ish kooperativa, nuk e ka zgjidhur në mënyrë përfundimtare gjithë ngërçin që kryohet pra me vitet e punës. Dhe se do të kishte, a i paralajmëroj një tjetër nismë ligjore për
ta zgjidhur pra në mënyrë le të themi gjithë përfshirëse çështjen e njohjes apo periudave kontributive, periudave të viteve të punës përpara 94-s. Pa diskutim që ka problematika, ka mungesë dokumentacioni, mungojnë regjistrat, mungojnë po them data e përfundimit të marrëdhënieve të punës, mungojnë listë pagesat në shumicën e... Ju kur haseni me mangësi të tilla, çfarë ku i drejtoni qytetarët? Fillimisht duhet të diskutojmë të gjithë problematikat, jo vetëm ato që, si shta zoti Hoxha, kanë mungesë në datën e mbylljes së marrëdhënieve të punës. Sepse pjesa më e madhe atyre, më thënë, gjitha janë të zgjidhura. Gjithmonë duke patur parasysh që kuadrot, nish kooperativa bujqësore, kanë dosje personale dhe atje janë të përcaktuara dhe vendimet e emrimit për çdo kuadër në çdo ish kooperativë bujqësore. Por nëse këto regjistra kanë mangësi, po them në generalitetet, ndryshe është emri një qytetari dhe ndryshe është pasqyruar në regjistrin themeltar nga ish kuadrot e ish kooperativave bujqësore, apo atësia, apo mbiemri, datë lindja, pa? Nëse ka mangësi të këtila dhe nuk vërtetohen këto me listë pagesa, dhe për fat të keq në disa ish kooperativa bujqësore mungojnë në listë pagesat, kjo detyrimisht si që bën që të penalizohet qytetari dhe të mos njihet kjo vitësi pune. Por, unë për e përsërit që kjo nuk është fenomen. Kërkoj mirë kuptimin tuaj, sepse do të na duhet të shkëputemi vetëm për pak, për një hapësirë të shkurtër publicitare. Zotja Shimi, qëndroni me ne, sepse do të na bashkohet në panele dhe avokati Gjusina Golloshi. Shkojmë në pak publicitet dhe rikthehemi në pjesën e dytë.